bash luftëtarët e mullajdrisit thonë. Mullajdrisit i kishte hije pushka, hoxhi fjalës e i luftës. Njëri me orë, nuk kishte kret, por sikur flutëronte. U kriste pushka, aty do të shihet edhe mullajdrisi. Nuk e kapte plumbi. Mullaj Idrizi ishte patriot dhe hoqë i shquar dhe arsyeja e dytë është se emri i tij u gjend në mesin e 100 udhëhecve të mullënj musliman të shekullit të kaluar me librin e studimeve objektive që u botua nga New Indies.